Luiz Ejllit sapo është kthyer nga Italia, niste të papritur për në Kosovë. Përse vallë ka ikur kaq shpejt? Çfarë të ketë ndodhur me të? Mos vallë, mund të themi se kjo mund të jetë ndonjë koncert I tij I radhës? Apo Luiz Ejllit ka shkuar për të vizituar shtetin e Kosovës dhe për të ndjekur disa nga gjërat më të bukura që ai mund të ndjejë në këtë periudhë dimri, në këtë periudhë festash dhe një atmosferë festive. Fakti që ai ka vduar pa kjer atij dënor se ato rikthehen nga një udhëtim I bukur nga Italia dhe nuk e dashur ta lodh më për faktin që kjer atij është edhe shtatzan.